Në 2013, në një raport të UNDP-s, 3% e popullatës në Shqipëri jetonte në varfëri ekstreme, që do të thotë se 3000 familje dhe 25% jetojnë në vijën e varfërisë. 1/4 e shoqërisë nuk është pak, gjithsesi. Studimi tregon se dhe individet që jetojnë në vijën e varfërisë përballen me privim kryesisht në arsim dhe shëndetësi. Patjetër, sepse arsimi qoftë ai privat, por edhe publik tashmë, në fakt po shkon drejt shtrenjtësisë me ligjin e aktual, do të thënë që u miratua. Ndërkohë për gratë, në fakt pjesëmarrja e grave në tregun e punës, në 2013, dhe janë vetëm 3 vite diferencë, ka qenë 29.7%, krahasuar me 71.3% të cilët janë burra. Ndërkohë, raporti më i fundit që është për UNDP-s për Shqipërinë, dhe është raporti i zhvillimit njerëzor të 2016, i prezantuar diku në fund të qershorit, theksonte 14.3% e individëve në vend mund të konsiderohen të varfër, sepse konsumojnë më pak se e shikoni dhe shifrën, 4.891 lek në muaj, për frymë që është dhe linja e varfërisë absolute e llogaritur për Shqipërinë. Dhe natyrisht që kur futemi në statistika dhe në rajone, ne jemi mësuar përgjithsisht të themi që rajoni i Veriut ose Jugut, njëri është më i pasur, tjetri më i varfër e tjerë, nuk ka në fakt diferencat të tilla. Diferencat më të mëdha fatkesisht janë midis qytetit dhe fshatit, ose siç jemi, siç e kemi futur në terminologjinë tonë tani, midis zonave urbane dhe zonës rurale. Kuksi është prefektura më e varfër dhe ka përqindjen më të lartë në fakt të varfërisë absolute, ndërkohë Lesha është në vendin e dytë. Natyrisht që edhe niveli komunitar është shumë i rëndësishëm. Megjithatë, edhe vetë komuniteti, dhe njerë janë kaq shumë të